Lamurtari në basketbol për femra fitoi me shifrat 75-41 ndeshjen përball studentit në transfert, një fitore kjo tjetër e rëndësishme për vajzat lonjate. Takimi u luaj gjatë kësaj të shtune në Pallatin e Sportit Aslan Rusi në kryeqytet dhe vajzat e flamurtarit dominuan në të gjitha periudat. Periuda e parë ka folur për vajzat lonjate ashtu si kundër edhe të tjerat, ndërsa e para u fiksua në shifrat 13-19. Periuda e dytë u fitua nga flamurtari sërish me rezultatin 10-21 me 11 pik diferencë. Periuda e tretë u mbyll me shifrat 6-18 dhe periuda e katërt 12-17 dhe kritikisht ndeshja u vulos në shifrat 75-41. Flamurtari fitoi kështu këtë ndeshje me një diferencë të konsiderueshme, duke treguar se edhe në këtë sezon është një kocke fort për titullin kampion, së bashku edhe me një rival direkt si Tirana. Vajzat vlonjate edhe në këtë përballje të rallës me studentin treguan forcë, karakter, porulësi dhe profesionalizëm, duke vijuar të shtrën rrugën drejt titullit kampion.